والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Si që premtova, inshallah, në ligjëratën e sonte, do të flasim inshallah rreth disa dobive që tërhiqen direkt dhe nxirren direkt prej fjalës së Hatixhës drejtuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra ato fjalët që i tha Hatixha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Kalla la yukhzika Allahu abada, fa wallahi innaka latasilu ar-rahim wa tasduqu al-hadith wa tahmilu al-kal wa taksibu al-ma'dum wa taqri ad-dayf wa tu'inu ala nawaib al-haq." Allahu kur nuk do të humb ty, nga se ti i mban lidhjet fare fesnore, e flet të vërtetën, i ndihmon të dobtëve, u jep atyre që s'kan, e nderon mosafirin dhe i ndihmon të tjerëve në çështjet të drejtës. E përmenda që disa prej studiuesve kanë nxjerrë disa dobi të rëndësishme rreth kësaj teme. E që për mua personalisht është shumë e dobishme ta ndaj me juve për arsye se pak a shumë ndërlidhet me jetën tonë këtu në Perëndim. Sepse këto fjalë kur ja ka thonë Hatixha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, populli i tij kanë qenë jo besimtar, nuk kanë qenë musliman. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj ka filluar thirrjen, me shpalljen që i ka ardhur në mesin e këtij populli jo musliman. Edhe na këtu që jetojmë në këtë vend, në shumicën e këtyre vendeve perëndimore, shumica e njerëzve këtu nuk janë musliman. Andaj përshtatet edhe fjala e Hatixhës drejtuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse ne i përngjasojmë atij, edhe po ashtu përshtatet edhe gjendja dhe situata që ne kemi mundësi me shfrytëzu në vendin ku na jetojmë. Dashur vëllazëni, ky studiuesi thotë kështu. Thotë ashtu siç është graviteti i tokës, temë pa diskutueshme, dhe çdo gjë që ka një peshë, një sasi sado që është e vogël, nëse ka sasi edhe ka peshë, patjetër që do ta ngrej graviteti i tokës. Kështu është edhe muslimani në jetën e tij, nëse e ka mesazhin e Zotit tamam që çdohet në jetën e tij. Patjetër duhet me qenë gravitet. Patjetër duhet me qenë tërheqës. Dhe pastaj thotë, tërheqja më e madhe që ka mundësi njeri me arrit ndaj të tjerëve afër vetës, nuk është dia. Se ajo është botë kuptimit e na që është dia. Dia është bazamenti që ndërtohen shoqënitë, mi po tërheqja, ne ato folë për me tërheq dikan. Më e madhe që mund me ndodh për me tërheqje, se forca më e madhe tërheqse është morali. Është morali i mirë. Dhe këta e vërteton Allahu në Kur'an. Allahu kur e përshkruan pejgamberin sallallahu alajhi wasallam i thotë: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Ti o profet me të vërtetë je në gradën e lartë të moralit. Në ajetin tjetër çka thotë? "Walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lam faddu min hawlik." Me pasqen i ashpër, me zemër të vrasht, kishin me ik njerëzit prej teje. Masi që e ki shpalljen, masi që e ki diturinë, masi që e ki argumentin, kishin me ik nëse nuk e ki që gravitetin e fortë. Pra nëse imi të folë për gravitetin e tërheqjes njerëzve nga të vetit afër neve, atëherë dia është një pikë komponenteve, por nuk është kryesorja. Nuk është bazikja. Fjala ka ndikimin, por nuk është kryesori. Morali është pika kryesore që përshkruhet në mënyrën më të bukur në fjalët e Hatixhës radhiyallahu anha. Dhe unë do ndalem vetëm në 3 pika për këtyre pikave për këtyre margaritarëve që mund nxirren prej fjalës Hatixhës, edhe pse disa studiuesë kanë nxjerrë shumë dobi tjera në aspektin edukativ, disa tjerë në aspektin edhe psikologjik. Por unë po e përmendi vetëm në aspektin moral për arsye se si thash, ndërlidhet drejt për drejt me jetën tonë këto. E para dashur vëllazëni, e para për këtyre formave të moralit.
Hatixha i thot pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ti e ke bo kët, e ke bo kët, e ke bo kët. Është shumë më rëndësi me pas një histori. Është shumë më rëndësi me pas një histori. Edhe është shumë më rëndësi që atë histori me ndërtu me vepra. Jo me fjalë. Për arsye se Hatixha nuk ka përmendur fjalë pejgamberit. As ka thonë pejgamberi fjalë të mira, as ka tregu tregime të mira, a nuk ka qenë orator pejgamberi sa ka qenë edhe para islamit orator. Mi po sikurse nuk kanë qenë këtë çështje më rëndësi. S'kan bërë shumë përshtypje. Dhe unë tregova nëse ju kujtohet dersën e kaluam, thash që ai Ibn Dugunne e ka përshkruar Abu Bekrin njëjtë, identik që ka përshkruar Hatixha pejgamberit. Tamam i ka go Abu Bekri edhe në cilësitë e tij, në moralin e tij, i ka go pejgamberit, përveç që i ka go edhe në pamjen e tij. I ka go çdo send që ka pas me pejgamberin, ka qenë krijimi i tij afër me krijimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe nuk i thotë ai për Abu Bekrin. Valla ti i ke thonë do poezi, se Abu Bekri ka qenë i njohur për poezitë, ka pas një uri të thella për poezitë arabe, për historinë e tyre, për gjenezën arabe. Ka qenë i njohur, domethënë ka qenë për dietarëve të Kurajshëve në këtë pikë. Kur ka deshur ai, kur ja ka dhënë sigurinë që më nejt Mekë, ka thonë ty me nxjerr për këtu ita, i ka përshkruar njëta cilësi. Ti e nderon musafirin, i ndihmon atij që ka mbetur në rrugë, i ndihmon të varfrit, i del ndim dikuna që është se në merr hakin e vet. Njëta që ka thonë Hatixha. Se ka përmend fjalët. Dhe kjo është shumë e rëndësishme vllazni për neve që jemi këtu. Nga një herë, dikujt historia e vet është familja e tij. Është prejardhja e tij. Kjo ta ndihmon. Për shembull, nëse je me një katon, me një vend të jetu, edhe baba jote ka qenë njëri i ndershëm. Familja jote ka qenë ndershme. Kan pas zot mirë, kan pas nam të mirë në mesin e atij vendi ku kanë jetu. Ty e kjo ta ndihmon, ta lehtëson. Që ti me pasën një ndikim më shumë, edhe fjala jote me pas ndikim më shumë për shkak prejardhës, për shkak gjenezës, për shkak familjes. Me po kjo nuk është e mjaftueshme. Këta duhesh me ndërtu ti me vepra. Shembullin tënd në shoqni e ndërton me vepra, jo me fjalë. Fjalët vinë mas veprave. Po këtë arsye thuhet në atë shembullin që e ka përmendur edhe Arab më herët, edhe të na përmendet. 1000 fjalë, një vepër me bë para 1000 njerëzve, ka më shumë ndikim se 1000 njerëz me të thonë fjalë të mira për ty. A një vepër që e ke bërë ka më shumë ndikim para 1000 njerëzve. Sesa 1000 njerëz më mbledhen me thonë fjalë të mira për ty. Po këtë arsye është interesant. Allahu azza kur e përshkruan, kur i fol banorët Mekës, çka thot? E walam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. A nuk janë të e njohur ata të dërguarin e tyre? Edhe pe shfaqen mos njohjen ndaj tij, po kallëzon që janë të e njohur, apo një mes pe njohfina? Ka dish më thon Allahu, domos sipas komentatorëve të Kuranit, ju jeni të e njohur pejgamberin. E dini çka ka bëu. E dini çfarë familje është, e dini çfarë vepra të mira ka bëu, e dini kush shkon drejt tash. Edhe ju vetë keni thënë në Sadiqul Amin, i besueshmi dhe i drejti, ju vetë keni thënë. Çito janë argument që tash ka ashtu e thon, është e vërtetë. Që kjo do të më thonë argument për neve, që fjalë që i themi me pas një bagazh për mas neve, me thonë veç pak se çito fjalë që apo do më thonë i argumentoj me ato vepra që ai ku bëti tash. A e kena na çit garanci ose çit bagazh në jetën tonë? Ku jetojmë na? A e kena ndërtu çit imazhin tonë, çit pamjen tonë me vepra? A e kena ndërtu? Nëse nuk e kena ndërtu me vepra vllazni, na nuk kena shembulltyr. Nuk kena shembulltyr. Edhe nuk kena shembulltyr që e pason pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sa i qit personalitet, qit standard, njëtën e vetë e ka ndërtu me politesët e Mekës. Që ka qenë politesët, që i ka nëdhëru idhët. Me gjithat pejgamberi sa, edhe pse i ka po ato i adhëru idhët, nuk e ka hu pjesën e vetë moralit. Edhe i kur s'ka adhëru idhëj, as e deni, s'ka po s'kur të pejgamberi sa, shek as kofër as njëherë, as para se me onë shpatja.
Edhe u largu për këne veprave, në dyta Allahu e ka largu për këne veprave qysh, ku ka qenë fëmijë, le mo, kur është rritë dhe ku ka qenë i ri. Megjithatë pejgamberi sa me ka rujtën standardin e vet me qit popull që nuk e ka meritua as minimumin e qësaj. Se jo mesatarën e maksimumin që e ka po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shikoni një ngjarje sa interesante. Ngjarja e Jusufit alayhis salam. Ato dy persona që kanë pa ëndër. Çfarë thonë Jusufit? Ne bi'na bi ta'wilihi ilna lanaraka min al-muhsinin. Na komenton ëndrën ti që e pa, se na jena të pa që i njeri bamirës. Që bamirës në burg? Bamirës në burg. Më konë jashtë burgit, është logike. Ka mundësi njeri më konë bamirës. Po qysh bamirës në burg? Te që ke fjalla, inna linarake minel muhsinin, kur të biju, dhe Ibn Kathiri thonë, Jusufi a.s. e ka shfaq bamirësin ndaj tyne që nëse dikush për tyne ku një smut, u kujdes për ta. Nëse dikush për tyne ka pas në rast tronë në burg, ky ka shku dhe mundu mi asgjith probleme. Nëse dikush për tyne ka pas një gajle, ky është mundu mi alargu gajlen. Dhe e ka fitu qët epitetin e bamirësisë. Andaj do shollazni, kjo është pikë shumë e rëndësishme për me qenë nesra fjala e jonë, kudo që jeni aty jetu, sidomos për vende që jeni aty jetu, për me qenë fjala e jonë e dëgjuar. Për me pasur fjala e jonë vend, për me nxonë një vend dikun. Çka ke vodi që tash? Ku je kondi që tash? Nëse kujtohet në Ramazan një pyetjeve që e kumbon ato ligjëratat që ke, thash me bova kia, thash me bëni sondazh që tash. Edhe me na vet neve. Cilat janë veprat bamirësie të mira që na i kena bo në vendin ku jena të jetu, thash tutna që dalë mi keq. Në vendin tonë ku jena jetu. Shak kena marë pjesë në gajlet e popullit. Shak kena marë pjesë. Bile kjo punë është edhe e letë edhe e ronë. Pse edhe e letë edhe e ronë? Se s'ka shumë nevoja të njerëzit. Se janë gjëra të rregullume. Do më unë këtë aspekt nuk lodhesh. A më lodhesh në aspektin qysh me mujtën, me gjithë diçka që me mujti me shërby. A më kur nuk është kjo gajle hiq në kry, pastaj normalisht nuk i shef heqë dhe ti e llogarit vetën qyshin ato e llogarit. Shumë për një e llogarit vetën vazhdimisht përjashtu i popullit. Nuk marr pjesë aty, nuk marr pjesë aty, s'm intereson këtu, nuk e di, vjen letra në post, çka çon komuna e ka për largon në gjumë bërllog, s'm intereson kjo mua. Kurse ti je pjesë e shoqënisë. E me bubakia me tonë nesra me fol, çka kemi fol? Me të vetë njerëz me thonë kush jeti, se s'po të njoh kjo orë me banu këtu, jo më që 30 vjet jam këtu. Shpe që 30 vjet jam këtu, s'jam të njoh as me Allah jote. Kjo s'ka qenë suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo s'ka qenë suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka mundësi pra me ndiku dikun pa e pas një histori. Nuk ka mundësi me pas një histori të pastër pa ndërtu. Nuk ka mundësi. Do të me ndërtu. Sidomos na shka jena më 3, që kena me jetu, inshallah, shpresoj me jetu dhe 30 vjet, 40 vjet. Prej tash ta ndërtojmë një histori tonën pozitive, për shkak bagazhet, përgjegjësisë madhe që kena të islamit, në supet tona, ta ndërtojmë vendin ku jena. Edhe nëse na i për fjala mas 10 vjetë me fol, të folin me fytyrë hapur. Për arsye se dhe që atëherë kanë fol veprat e tona. Dhe kjo është çështje imediate, e patjetërsueshme vëllazëri. Do kena të fol për nafile. E na të fol për gjëra të rëndësishme në jetën tonë si musliman. E dyta dashur vëllazëri, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë pozitiv dhe aktiv. Nuk ka ndajtën që është ajo shprehja duke e shoh terrin. S'ka nejtë kështu. Po është mundu vazhdimisht me edhe sqire. Edhe kjo është e kallëzon vetë pe veprave të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Por që kjo vepra që e kallëzum, që e ke ndërtuti me vepra, kjo aludon se dush me pas një qasje dhe një shpirt ndryshe në vetën tonte. Dush me qenë mënyrë të vazhdueshme, pozitiv në shoqëri, me po çka ja vlen, çka nuk ja vlen, me po çka mundesh me bë, me po çka mundesh me paraqit, me po çka mundesh ti me shërby. Shumë prej njerëzve, shumë prej muslimanëve, edhe në projektet tona shaj kena.
nëpër xhamia, nëpër organizata, nëpër organizime, shumë prej neve mjaftohen edhe arsyetojnë veten duke u anku. Ankesa nuk ka zgjidhje. Ankesën e bojnë qartë. Ata s'kan mundësi me bojnë një hap. Ata ankohen, thonë çebe, çështo e, çe ky s'po dene, ky s'po bane, këta s'ka mujt me bojë, s'ma ka ashtu, vazhdimisht. Këta se ke pa jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Këta nuk e ke pa jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ai është mundu në mënyrë praktike me qenë pjesë e rëndësishme e popullit, duke qenë aktiv në punët, në veprat që kanë qenë mesin e popullit. Edhe unë e përmenda, më duket ndesën e kalum. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe masi është bërë shtet Medine, edhe e ka nënshkruar marrëveshjen e Hudejbijës. Edhe, domethënë, u bua i farë debati edhe në mes Aliut edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që mos më fshi emrin e kështu me radhë. Pastaj pejgamberi sa më ka thonë një fjalë shumë bukur. Thot, wallahi, thot, nëse banorët e Mekës, mas gjithë këtij problemi që ka ndodhur, mas gjithë këtyre lufta, mas gjithë këtyre vrasjeve, thot, nëse banorët e Mekës, politest, u mdhirrin për diçka që është hak për hakeve të Allahut, që është një për i drejtave që Allahu i ka vendosur në tokë, pavarësisht ka është, kisha me shku me ta. Kisha me shku me ta. Dhe mos kisha mu arsyetu, unë e smoj, unë e tash jam bo shtet, unë jam bo kështu, unë e s'kam mundësi, unë e s'kam kapacitet, ose s'kan ekzistu të sene. Momentin që mi po të mu shanca, unë kam e qenë pjesë e aktiviteteve të mira që bëhen në të vend. E kjo vllazni qasja pozitive në shoqni, kjo ka shumë anë pozitive në jetën tonë praktike. Qasja pozitive që ti, dhe mu mi pas senet prej kandit tonë ti ku je, jo pe kandit aty në ku po gjindën. Se me po pe kandit jashtëm, pe kandit huj, atëherë për si cilin mund është me gjetën, mund është me gjetë vrejtje, mund është me gjetë gabime, dhe ti me njetin vend, mos me livritje që. Jo, por me po, si cilin çështje që ka ndodhur është një pe kandit tonë, unë e ku jam me qëta. Unë e a kësha mujt me bo qëta. Unë e pse nuk e bona qëta. Unë e pse nuk mora qëto pjesë. Unë e pse nuk u bona iniciator. Unë. Dhe ku t'ja bëj qështu, ona pozitive më e madhe është se fillon me po vetën ku je. Problemi i shumë njerëzve në aktivitetet që i bojmë në është nuk jena tu e po vetën ku jena. Si në të e ditë ku jena. Neve po na duket vetja shumë mirë vetëm se po komunikojmë me njerëz në rrjetet sociale. Kurse na jena shumë keq nëse e kemi jetën tonë në aspektin real të jetës. E kur mundohesh ti më kon pjesë e shoqënisë, dhe shef që dikush ashtu bëhet diçka, ti po do të marr pjesë, tani e shef vetën ku je. Tani ja nis me llogarit vetën. Edhe kjo është shaja shumë e rëndësishme dhe shumë pozitive. Pra, nëse i merr çdo veprat pejgamberit sa me shef, që ai ka qenë iniciatori për punë të hajrit. Ka marrë pjesë vazhdimisht, ka qenë iniciator vazhdimisht, ka qenë pjesë e zgjidhjes problemet njerëzve. Ju e dini edhe Çabën, pse ka marrë emrin e Emin, se s'kan mujtur me zgjidh çështjen e gurit zi, për me çish me vënu atë këtë fiset kur jam mbledh. Jo unë po du me vënu, derisa ka hi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe ka thonë, më ndonë me një çarshaf në mes edhe le të marrin secili pe fisëve një pjesë të shafit, edhe vënoni këtë bashkë. U kon pjesë e zgjidhjes problemeve të njerëzve. Madje pejgamberi këtë çështje pejgamberi e ka shoqëruar gjatë gjithë jetës. E dini ju një rast, ka shumë raste, po një për rasteve, ka ardhur një grua e parëndësishme, domthonjë jo ndaj person që ka pas ndaj projekt ndaj diçka në shoqni. Ka ardhur dhe i ka thonë pejgamberi mesin ke shokëve, a ka mundësi me fol me ty diçka, po më dosh. Po më vjen diçka me fol me ty. Pejgamberi për shkak se është mundu vazhdimisht me qenë pozitive dhe me zgjidh problemet, nuk i ka thonë që s'do keni sheh, ka mujt me thonë secili për shokëve vet çupe krija që të punë që sajna. Veç me thonë çu krija që të punë e kishin kry këtë tungo. Edhe nuk i kishu merita, nuk i kishu vlera. Pse se ka humbur kryja punën edhe masi ka humbur pejgamberi me ta kry, po ta kry. Jo, se ka humbur kërkojna. Është çuvat. Është çuvat edhe kalon shok mesles. E ka humbur në shaki nevojë. Dhe ata transmetuesi thotë kanë hecën me disa rrugë Medinës, derisa ka kallzuar ja hallin e vet. Edhe është kthy pejgamberi sallallahu alajhi wasallam.
Por ashtu se ka desh më kon pjesë e zgjidhjes problemeve. Pjesë e çështjes pozitive në shoqëri. Mos ta zgjatim më shumë. E treta vllazni, këshilla e tretë dhe e fundit. Graviteti moral. Që vrehet edhe kuptohet për këtij hadithi edhe që neve na hinu dhe shumë. Hatixha radhiyallahu anha nuk i thot pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që i ke ndihmu filanierit, e ke ndihmu filonit, e ke ndihmu filonit. Si përmend me emra. Pra se të ajo ka qenë e rëndësishme si koncept ndihma. Dhe përderisa ekziston ndihma në mesin e njerëzve për njëri tjetrin, ekziston ana morale njerëzore të njerëzit. Egoizmi, tërheqja e njerëzve, izolimi i njerëzve, nuk është ana njerëzore e tyre. Nuk është ana njerëzore. Këta njerëzit janë të deshë me fitu vetën e vetë me zor. Po nuk është ana njerëzore. Pjesa e rëndësishme e njerëzimit është ana sociale për njëri tjetrin. Dhe kjo është pjesë e fesë. Me pa Allah ka krijuar njerëz kështu që mund me shfrytzu këtë mirë, qofshin fetar, qofshin jo fetar. Kur janë fetar, e ndreqin, e rregullojnë, ja japin ngjyrën e duhur edhe e forcojnë edhe më shumë. Pra pejgamberi nuk ka bërë dallim mes njerëzve në ndihmën që e ka ofruar. A kena nina shpesh në mesin tonë, kujna be qatina, jo përse qaferi madhesh. Allah zinë, se në të folë për mësire të imanit të takidës to. Se në të folë njëri ka nevoj për një ndihmë. Për shembull, njëri ka nevoj për një çështje, mi ashtri dorën. Për një fjalë të mirë është i mia thonë, ndoshta çaja bëhet sebeb. Për një diçka që është njerëzore në fundit. E ti në bazë njetit tonë çashtu e merr problemin. Nëse ki njetin tonë minimu, e me bo mirë, e me kallëzu shembullin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çashtu e merr problemin. Amo kjo tim nuk lidhet. Kjo tim nuk lidhet me gjendjen e akidës. Pse? Se më kun që ashtu, atëherë Allahu i kish do njerëzit, edhe pat tjetër kishin me jetu një pjesë në tonë dhe një pjesë në tonë. Por, për shkak situatës, për shkak jetës, njerëzit detyrohen me jetu forma ndryshme, detyrohen me jetu edhe musliman me jo musliman. Po janë disa vlera që musliman duhet mi kallëzu me këtë njerëzit. Përderisa janë të jetu bashkë. Çfarë Allahu në Kur'an? La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allahu nuk ju ndalon. Do i thot besimtarëve të Mekës, që i kanë largu, që i kanë bë, Allahu nuk ju ndalon ata që nuk ju kanë luftuar juve në fe. E nuk ju kanë nxjerr juve prej shtëpive të juve, që më u bë me çan drejt me ta dhe më u bë mirë. Allahu nuk ju ndalon për këto vepra të mira. Përderisa ai nuk ka miqësi ndaj teje. E ndaj na të folë për vendin, për në Evropë, për perëndim, që na jetojmë zbashku me një vend. Feve të ndryshme. Andaj, është shumë e rëndësishme për neve që mos me ekzistu, kur është pyetje bamirësia, mos me ekzistu çështjet e bindjeve. Unë kam këtë bindje, ai se ka këtë bindje, ky tjetër e ka atë bindje. Pra arsye se kjo nuk ka qenë pikë dalluese as te jeta e pejgamberit, as te muslimanët mastina. Kur ka pas dikush nevojë, edhe në shtetin islam, ju e dini, shtetin islam, kjo ka ndodhur në kohën e Omerit. Kur ka bën një plak që ka qenë i shtym moshëm, edhe ka qenë jo musliman. Edhe ka shkaj të bo, ka që i shtym moshëm të punu, ka thonë po duhet të punu se duhet të pagu tatimin. Ka thonë Omerit, nuk e kena do drejt. Nuk e kena do drejt i njeri. Pse? Thotë se që ka është mo shtym, po të detyrohet me punu për me pagu tatimin. E ka hik tatimin. E kjo ka ndodhur pastaj edhe në shtetet islame që kanë ekzistuar, që ekzistojnë ditën e sotit. Momentin që ka dikush nevojë, këshirët nevoja e tij. Nuk këshirët cilës feje takon. Pse? Se këtu na të fol për ndihmë që domosdoshmë zakonisht ka nevojë secili njeri kur i paraqitet për tjetrin, nuk ka rëndësi çështja e fesë. Andaj dashur vllazni, që kjo temë bëhet mesin e muslimanëve në Evropë, në perëndim. E një unë ka njerë. Jo se në bëj këta sa ata janë qështu. Jo se du me bëj këta sa ata janë qështu. Vllazni, si tu e bëti këtë çështje për me kallëzu që tash e banë në fejt bashkë. Feja është në veti. Feja është veti, bindja është në veti.
ndihma që ofron njerëzve, çështja pozitive, ana sociale, këto ka të bëjë me mesazhin që Allahu e ka thënë përmes pejgamberit sa për këtë njerëzimin. Për këtë njerëzimin. Për këtë arsye thuhet subhanallahu për Imam Ahmedin rahimahullah që kanë hi njerëz edhe pa besimtar, edhe krishterë, edhe ju lut për ta. Edhe kanë thonë o Zot, jepja jetën këtij se me jetë gjatësinë e tij ka vesh hajër edhe të mira të njerëzit. Për Imam Ahmedin rahimahullah. Kallzohet djali vetë edhe për Shekhe Abu Ishaq el-Huveinin që kanë hi disa herë kanë hi jo musliman që dihet në Egjipt janë koptët, që nuk janë muslimanë, janë krishterë, kanë hi përderisa ka qenë në spital, e kanë përshëndet, e kanë qafin, e kanë përqafu, kanë bërë dua, Zoti më shëruse, shërimi ja tash do bind muslimanëve dhe këtë njerëzve. Për arsye që e kanë pozitivitetin dhe onën e bukur që e ka shfaqur të Islamit dhe të muslimanëve në momentin që njerëzit kanë pas nevojë. Andaj dashur vëllezër, këto janë 3 anë morale, të cilat që thash ky studiusi i ka qenë gravitet. Dhe tregohet që graviteti i moralit është shumë i fortë. Mirë po vetëm do të me ditë me përdor në formën që ka përdorur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Mi u ofru sunetit pejgamberit në aspektin e moralit, ju kena ofruar sunetin më të madh tina. Mi u ofru pejgamberit sunetin e moralit, ju kena ofru në çështjen e moralit, ju kena ofru më shumë ti sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se kjo ka qenë përshkrimi më i mirë që Allahu ja ka bën Kur'an, o innaka la ala khuluqin azim. Vërtet je në gradën më të lartë të moralit. Allahu na shtof moralin e mirë dhe na mëson që të jemi shembull i mirë për vendin ku na jetojmë dhe kudo që na jetojmë. Allahumma amin, alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.